Për Zotin e madh i qofshim ati i falë, pasha madhështin e ti, që se cili për nesh jemi këtu. Pa dhe çdo kush që na dëgjon, pa dhe çdo kush që sa dëgjon për muslimanve, me i thonë nga Ramazani, që kur ka qenë Bajram, Fitër Bajram, për Zotin po, dhe kush nuk e pranon është mendje madh. Me na thonë, nga jo ditë Bajrami, deri sot që po majmë Xhuman, asnjë nuk është i Zoti ti tregoj sa gjinafe i ka bo, se si numron dot se i ka shumë. Për Zotin po, pashat madhin Zot po, sa fjali ke thonë, të pahishme që t'janë shkryt ke librit keqes, sa shikime i ke bërë që nuk do t'i bëjshë janë shkryt ke librit keqes, sa mendime gjërat këshia dhe sa padrejtësi i ke bërë inshallah jo të mdhaja, por që i ke bërë ndaj njerëzis, sa kusure i shofshin fal i ke me të madhi Zot, edhe i shërsh fal sa paregullësi ka, pa dhe i që ka dhonë sa ta ka, sa njetët mbrapsht ta ka pas, dhe nuk numrohen pashrat madhi Zot nga Bajrami që ka qenë deri sot që po vlasim, me dash me i numru, nuk i tregojmë dot, s'ka problem. Mos u mërzit, se ke të bësh me mëshirusin e mëshirusin, ke të bësh me bujarin e bujarve. Pashat madhin Zot që mbaram që ka kalu, ti ke shbër tre padrejtsin e i njeriu, ti ka harru kur, donë vetëm ti të rëzohesh në këtë botë, është hidhru shumë. Jo, i madhi Zot nuk është njeri. I madhi Zot është tjetër gjë. Për Zotin të ketë mërzit në njëri nga Bajrami që kaloi dhe tre herë njetë këtë botë tre padrejtsi, kur si harro biles në jërë lutësh me shpirë, e shkatrov Zotin. Zotin gjithësis nuk është kë, Allahu madhënushëm nuk është kë. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawatin tamilu maylan 'azima. Sa dëshiron i madhi Zot ju fal. E ka në qenien e vet ai me fal njerëzit e tij që i don shumë, prandaj i ka kriju. Dëshirojnë ato që janë prej njerëzve të mbrapsht, thotë sunduzin në jetën e jet. Dëshiron i madhi Zot tregon kush është ai ju fal. Dëshirojnë ato që s'kan kuptuar kurrgjë nga kjo botë, ju fusin juve në botën e epsheve të këqija dhe të pasioneve dhe të shkonin në pafundsinë e tyre të shkatrimit. E ke pa, në njerëzit krijojmë botë pasioni deri në fund dhe jemi kthyer në viktimat pasionit ton, të veseve tona, të epsheve të këqija. S'po kuptohen njerëzit pse janë bërë, i është bërë zemra e ngurtë. Pse? Gjithë ditën pasion. Tha Zoti do t'ju vali virtyt dhe mirësi t'ju dhuroj. Prandaj, parë në këtë veshtrimin e nxehtit për Ramazan është vështirësi. Parë në këtë këtë veshtrim që po e trajtojmë ne është kënaqësi dhe nder i madh. Pra nëse don mos u mërzit për gjithë gjinafe që i ke bërë. Unë që po vlas i pari, ju bekofti i madhi Zot që po më dëgjoni e dyta. Erdhi shpresë e madhe në Ramazan, tha ju fali madhi Zot gjitha gjinafet. Ramazani qon xhenet. Ramazani pashat madhi Zot, në qoftë se bëhemi pjesë e saj, gjitha mirësitë do na i zbresi i madhi Zot kësaj bote dhe të botës tjetër.